Rritet numri rasteve të dhunës në familje në qarkun e Fierit. Vetëm në periudhën janar-shtator të këtij viti janë regjistruar 228 raste të dhunës në familje. Në shumicën e rasteve është burri autori i dhunës dhe në 14 raste është gruaja ajo e cila ka ushtruar dhunë ndaj bashkëshortit. Në total janë arrestuar 55 persona, kurse 326 të tjerë janë proceduar në gjendje të lirë. Ajo çfarë po vjet re është se kemi një rritje të denoncimeve për dhunë në familje. Sipas psikologës Enkeleda Dimo, gratë gjithmonë më shumë po ngrinë zërin ndaj dhunës. Dhe me ashpërsimin e ligjit për dhunën në familje, gratë ndjehen dhe më të mbrojtura, çka e shtyn dhe në denoncimin e rasteve. Sipas saj, shkak i dhunës vijon të mbeten problemet ekonomike dhe mentaliteti. Është vërtet që është rritur numri i rasteve të dhunës në familje, por po aq e vërtet është fakti që tashmë zëri i femrës ndihet më shumë dhe raste të cilat janë më të denoncuara janë në rritje. Kjo për shkak sepse dhe masat ndaj personave të cilët dhunojnë tashmë janë më të rrjedhta. Është e dukshme dhe fakti që kemi një rritje në përgjithësi të dhunës në familje. Kjo për shumë arsye, në fakt që kanë të bëjnë me gjithë zhvillimin familjar, kulturor dhe social të vendit tonë, si vend në tranzicion dhe për shkak të ndryshimeve dhe luhatjeve ekonomike. Vet kryeministri Rama para disa ditësh foli për parandalimin e dhunës në Engrave, ku kërkoi një ligj të ri për të frenuar dhunën dhe jo vetëm të denoncojnë rastet, por ai tha se duhet menduar një sistem riedukues dhe një rrugë të mesme që t'i bëj burrat të japin llogari dhe të mbajnë përgjegjësi për çdo gjë që bëjnë.